Dashi, në këtë ditë pranverore, yjet të ftojnë të bësh një hap të guximshëm përpara. Energjia jote është e lartë, duke të shtyrë drejt projekteve të reja profesionale. Kujdes për detajet, por mos humb entuziazmin që të karakterizon. Në fushën e dashurisë, momenti është i përshtatshëm për të shfaqur ndjenjat e tua më të sinqerta. Zemra do të falënderojë për këtë hap. Në aspektin financiar, bëj plane afatgjata dhe shmang shpenzime të panevojshme. Kjo do të ndihmojë të ruash stabilitetin që kërkon. Dita do të ketë momente harmoni dhe reflektimi, ku do të ndjesh se vetë natyra po të mbështet. Gjeje kohën për të lidhur me vetveten dhe për t'i dhënë zë dëshirave të tua më të thella. Demi. Sot, ndjenja e stabilitetit do t'ju përqafojë si një mik i vjetër. Në dashuri, është koha për të ndarë mendimet dhe dëshirat tuaja më të thella me partnerin, duke ndërtuar ura të reja komunikimi. Nëse jeni vetëm, një takim i papritur mund të hap horizonte të reja. Në punë, përqendrohuni në detajet e vogla që ndonjëherë anashkalohen. Ato mund të sjellin përfitime të mëdha në periudhë afatgjatë. Financat duken të qeta, por ndoshta është koha për të planifikuar investime të mençura. Mos harroni të dëgjoni intuitën tuaj, pasi ajo do t'ju udhëheqë drejt zgjedhjeve më të mira. Ndërsa dita shkon drejt mbrëmjes, lejoni vetes relaksim dhe një moment reflektimi për të kuptuar çfarë ka më shumë rëndësi. Binjakët. Dita e sotme sjell një energji të freskët dhe të përmbushur me mundësi të reja. Një frym pozitive mbush zemrën tuaj dhe ju shtyn drejt ndryshimeve që keni pritur prej kohësh. Në çështje të zemrës, komunikimi do të jetë çelësi për të forcuar lidhjen me partnerin. Mos u druaj të shprehësh ndjenjat që ndjen, pasi sinqeriteti do të bëjë mrekulli. Në punë do të ndjeni të motivuar për të përmbushur detyrat e ditës me efikasitet dhe kreativitet. Kujdesuni për financat duke shmangur shpenzime të panevojshme. Meditimi dhe reflektimi mund të jenë aleat të vyer për të qetësuar mendjen dhe për të gjetur ekuilibrin e brendshëm. Dëgjoj intuitën dhe ndiq rrugën e dritës që universi të ofron sot. Daforia. Sot, zemra jote është në harmoni me botën përreth. Një mundësi e re romantike do të ndriçojë ditën tënde, duke sjellë emocione të ëmbla dhe momente plot shpresë. Në aspektin profesional, përpjekjet e tua të shkuara po fillojnë të japin frytet e tyre. Një projekt që mendon se është i vogël mund të hapë dyrë të mëdha. Qëndro i vëmendshëm ndaj detajeve dhe mos humbas shansin për të treguar aftësitë e tua. Në çështjet financiare, kujdesu të mos shpenzosh më shumë se ç'duhet. Një kursim i vogël sot mund të sjellë siguri nesër. Mos harro të marrësh disa momente për të relaksuar dhe për të medituar, pasi energjia e brendshme do të japë qetësinë që kërkon. Ndihu i bekuar me gjithçka që ke. Luani. Sot mund të ndjesh një energji të veçantë që të inkurajon të ndjekësh pasionet e tua. Në dashuri, hapu ndaj partnerit dhe komunikoni sinqerisht për dëshirat tuaja. Nëse je në kërkim të një lidhjeje të re, një takim i papritur mund të sjellë surpriza të këndshme. Në punë, përkushtimi juaj do të shpërblehet. Bëj kujdes me investimet financiare. Është më mirë të presësh për një ditë më të favorshme para se të marrësh vendime të mëdha. Ndënja e qetësisë dhe balancës do të jetë çelësi për të përballuar çdo sfidë që mund të vijë. Ndërkohë, kujdesu për veten dhe gjej kohë për të shijuar momente të thjeshta që të sjellin lumturi. Energjia pozitive ka shpranë dhe të pret që ta përqafosh. Virgjëresha. Sot ndjen një energji të re duke lulëzuar brenda teje. Në dashuri, është koha të shfaqesh ndjenjat me sinqeritet dhe të mos mbash asgjë për brenda. Partneri yt do ta vlerësojë ndershmërinë. Në punë, qëndroj fokusuar dhe mos lejo që detajet e vogla të shpërqendrojnë nga qëllimet e mëdha. Një koleg mund të ofrojë një këshill të vlefshme, pranoje me mirënjohje. Financat mund të kërkojnë pak më shumë vëmendje, prandaj bëhu i kujdesshëm me shpenzimet e tepërta. Zbulo bukurinë me gjërat e thjeshta dhe lëre zemrën të udhëtojë drejt një paqeje të brendshme. Duke përqafuar momentet e vogla, do të ndihesh më i plot dhe më i qetë. Gëzoje këtë ditë me shpirt të hapur. Teshoria. Sot do të ndihesh sikur ke gjetur balancën e jetës. Në dashuri, përkushtimi dhe dialogu me partnerin do të sjellin më shumë harmoni. Nëse je beqar, hap zemrën ndaj mundësive të reja që duken premtuese. Në punë, një projekt i ri kërkon vëmendjen dhe kreativitetin tënd, ndaj mos hezito të ndash idetë tua të ndritshme. Financat do jenë më të qëndrueshme, por kujdes me shpenzimet impulsive. Përqendrohu tek prioritetet dhe planifikimi i duhur. Sot është dita e duhur për të reflektuar mbi arritjet dhe për të menduar për të ardhmen. Ndërsa dielli perëndon, një ndjenjë paqeje dhe kënaqësie do të mbush zemrën tënde. Merr frym thellë dhe lëre natyrën të frymëzojë. Akrepi. Sot mund të ndjesh një rritje të energjisë krijuese që të ndihmon të përballesh me sfidat në punë.
Kjo është dita për të ndjekur intuitën dhe për të besuar në aftësitë e tua. Në dashuri, një bisedë e sinqertë me partnerin do t'ju afrojë edhe më shumë. Nëse je i vetëm, një njohje e re mund të ndesë shkëndija në zemrën tënde. Financat duken të qëndrueshme, por është koha për të bërë një plan të ri kursimi që do të ndihmojë në të ardhmen. Mos haro të marrësh një moment për të reflektuar mbi arritjet e tua dhe të falenderosh universin. Një shëtitje në natyrë do të sjellë qetësi shpirtërore dhe do të rigjenerojë energjitë e tua. Shigjetari, sot shpirti yt do të ndihet i gjallë, ndërsa rrezet e ditës shtojnë energji pozitive në çdo hap që hedh. Në dashuri, tregoje ndjeshmërinë tënde duke dëgjuar më shumë partnerin. Një bisedë e thellë mund të sjellë afrimitë të ri. Në punë, fokusohu te projektet afatshkurtra. Ato do të japin rezultate të menjëhershme dhe do të shtojnë kënaqësi profesionale. Financat janë të qëndrueshme, por shmang shpenzimet e shumta. Një investim i vogël në veten tënde, ndoshta një libër i ri ose një klasë inspiruese, do të jap fryte të vlefshme. Momentet e qeta të ditës jepu vend për reflektim dhe qetësi mendore. Zemra jote është gati të ndriçojë, duke i dhënë çdo moment një shkëlqim të veçantë. Dëgjoje intuitën tënde, asaj i duhet besuar. Brit qapi. Sot, horizontet hapen dhe zemra ju thërret për aventura të reja. Dashuria mund të marrë një kthes të papritur, ndaj lini vend për spontaneitet. Nëse ka pasur mosmarrëveshje, një bisedë e sinqertë mund të sjellë zbutje. Në punë, një projekt i vjetër mund të kërkojë vëmendjen tuaj, por qëndroni të fokusuar dhe mos e humbni shpresën. Financat japin shenja përmirësimi, por ruani një qasje të kujdesshme ndaj shpenzimeve. Energjia juaj e brendshme do të ndriçojë rrugën, ndërkohë që mendimet tuaja fluturojnë drejt ëndrave të reja. Mos harroni të kujdeseni për veten dhe të gjeni pak kohë për reflektim. Zbulimi i qetësisë së brendshme do të sjellë paqe mbi çdo stuj të vogël që mund të shfaqet. Ujori, zemra juaj sot është në harmoni të plot me universin, duke ndjerë një freski të veçantë. Në dashuri, lejojeni veten të shprehni ndjenjat tuaja pa frikë, pasi sinqeriteti do të sjellë afërsi. Në punë, përqendrohuni tek detajet dhe përgatituni për të marrë përparimet që keni pritur prej kohësh. Financat po kërkojnë kujdesin tuaj, planifikoni buxhetin me mençuri dhe mos bëni shpenzime impulsive. Energjia pozitive do t'ju shoqërojë gjatë gjithë ditës, sikur një valë e ngrohtë që përkëdhel shpirtin. Mos harroni të merrni frymë thellë dhe të shijoni momentet e vogla. Dëshira për të ndihmuar të tjerët do t'ju mbush me kënaqësi të veçantë. Hapni zemrën për mundësi të reja dhe gjithçka do të lulëzojë me kohën e vet. Peshqit. Dita e sotme premton një ndjesi të qetë dhe harmonike për ty. Mos hezito të shprehësh ndjenjat ndaj partnerit, sepse çdo gest i vogël do të vlerësohet më shumë se zakonisht. Në punë, është koha e duhur për të marrë përsipër projekte të reja, duke ndjekur intuitën tënde të fortë që gjithmonë të ka udhëhequr. Financat mund të duken pak të ngushta, ndaj menaxho me kujdes shpenzimet dhe mos u përfshi në aventura të rrezikshme financiare. Lëre frymën tënde krijuese të shfaqet, pasi mund të gjesh zgjidhje inovative për situatat e përditshme. Lidhjet me miq të ofrojnë mbështetje, ndaj qëndro pranë tyre. Reflekto mbi momentet pozitive të ditës dhe lër imagjinatën tënde të shtektojë lirshëm.